Gjatë jetës time ku marrë shumë kritika. Më kujtohet që kur nisa në fillim, më thanë se nuk kisha talent. Pastaj, kur erdhi suksesi, pati nga ata që filluan të më kritikonin për librat e mi, shumë optimist, shumë pesimist, shumë mediokër. Por me kalimin e kohës kuptova një gjë. Nuk je i detyruar të përgjigjesh gjithëve, as të pëlqesh të gjithëve. Nuk je i detyruar të flasësh me këdo, dhe as të bësh pjesë e bisedave që s'të tërheqin. Kur ke përballë një idiot, kujtohu gjithnjë të marrësh frymë. Kujto kush je. Nga vjen, edhe ku po shkon. Kujtohu të marrësh frymë kur jeta nxiton. Kur hapësirat përreth duken ngushta. Merr frymë para se të flasësh, sepse fjalët kanë shumë nevojë për ajër të pastër. Dhe mbi të gjitha, lejoj vetës një luks që sot pak njerëz e njohin, luksin e heshtjes. Heshtja nuk është boshllëk, përkundrazi. Heshtja është plot me përgjigje. Vetëm kur arrin të heshtësh, duke shmangur diskutimet e kota, e tregon vërtet inteligjencën dhe urtësinë tënde. Umberto Eco, Meç.